në studio dhe në pjesën e tretë do të flasim për temën e abuzimit me alkoolin. Në Shqipëri, në vendin tonë, në fakt të pirit të alkool është një pjesë e traditës, edhe për këtë arsye nuk është se shihet me shumë negativitet absolutisht, përkundrazi, gjithmonë madje insistohet që tjetri të pi, madje edhe të rinjve jepet një gotë raki për t'i treguar që u rritët dhe tashmë duhet ta bëni një veprim të tillë. Por ajo që është problem është mos të ndarit të kufirit mes konsumimit social të alkoolit, le të themi kur je në shoqëri, duke respektuar masën dhe më pas kur ai kalon në teprim, në abuzim apo edhe në varësi. Për të folur pikërisht për këtë fenomen dhe për këtë lloj varësie që krijohet, ne kemi të ftuar në studio doktoresh Sonila Tivari Bitrin, toksikologe në Spitalin Amerikan 2. Mirë se erdhët, doktoresh. Kënaqësi që ju kam në studio. Atëherë, pyetja është pikërisht kjo, pra çfarë quajmë abuzim me alkoolin, për ta shpjeguar edhe si koncept edhe një herë dhe sa i dëmshëm është për shëndetin konsumimi i tepruar i alkoolit. Në fakt, konsumimi i alkoolit nuk është e ndaluar, është një ndër kënaqësitë e jetës, le të themi, por problemi është të ndajmë sa është normale dhe sa është abuzim. Konsumim normal, social, quhet deri në 7 unitej në javë për femrat dhe 14 unitej në javë për meshkuj. Që ta kuptojmë tani, ose ta me teket, ose me teket, ose me gotën e verës, marrë një masë. Verë, sa kjo gotë që kemi këto gotat që kemi këtu, ose një shishe birë, ose një 40 ml pije të rënde alkooli me sasi të madhe. Pra dhe njëherë, në ditë, është e tolerueshme vetëm një masë e tillë. Quhet konsumim social. Alkool, çfarë lloj alkooli? Se varet nga një gotë verë, deri në 2 gota verë për meshkujt, 1 gotë verë për femrat, sepse dozat ndryshojnë në varësi të seksit dhe në varësi të moshës, ose një shishe birë për femrat, 2 shishe bira për meshkujt, ndërsa për pjesë më të forte, për raki edhe për alkool tjetër, maksimumi 40 ml, jo më shumë. Kaq quhet 1 unitej alkool. Është ndoshta gjysma ato teket e rakisë që më pak se gjysma. Tek 150 ml, dikun te 40 deri në 50 ml raki quhet norm konsumim social. Kaq quhet konsumim social. Me termat mjekësor apo me protokollet mjekësore, sepse popullata shqiptare, siç ju thot, është popullat pjedarse. Ballkani kryesisht është zonë pjedarse. Kur ne pyesim pacientët konsumoni alkool, më thonë jo, nuk konsumojmë. Se nuk e llogarisin. Nuk e llogarisin 3 gota, 4 gota në ditë është normale, nuk quhet konsumim. Kështu që duhet pranoj edhe informacioni është shumë i rëndësishëm për të ndarë konsumimi social nga abuzimi. Çdo dozë, mbi këto doza që ne referuame, quhet konsiderohet abuzim me alkool. Lehtë i mesëm deri në forma të rënda që janë varësitë alkolike. Dhe cilat janë pasojat e abuzimit me alkoolin në organizëm për ta kuptuar? Alkooli në fakt është abuzimi alkolik është një sëmundje multisistemike, prek të gjitha organet. Organi kryesor target ku edhe eliminohet alkooli, ku përpunohet alkooli është mëlçia. Besoj njerëzit kanë informacion për dëmtimet që shkakton alkooli nga mëlçia. Jep deri në insuficiencë hepatike, veçanërisht kur ka dhe sëmundje të tjera, hepatiti B, hepatiti C, që kanë në fakt prevalencë të lartë në Shqipëri. Jep dëmtime të zemrës. Hipertensioni është një ndër sëmundjet bashkëshoqëruese të abuzimit alkolik. Diabeti, sepse alkooli në organizëm kthehet në sheqer, është sheqer praktikisht. Dhe diabeti është një ndër komplikacionet shumë të rënda, sepse vetë diabeti është sëmundje multisistemike që shkaktohet nga abuzimi alkolik. Dëmtimet neurologjike, sëmundja neurologjike, hemoragjitë cerebrale, përsëri janë komplikacione të abuzimit me alkool. Kështu që të gjitha organet, fertiliteti, sepse abuzimi alkolik për fat keq është shtu edhe tek femrat, nëse më përpara ka qenë ves, po themi mashkullor, tashmë meshkujt konsumojnë alkool bashkë me femrat. Edhe abuzimi është shtuar nga të dyja palët. Kështu që edhe fertiliteti, pra dëmtimi i fertilitetit është një ndër komplikacionet e abuzimit alkolik, që duhet ta kena parasysh. Në Spitalin Amerikan, ju keni shumë raste të tilla që vinë edhe që kërkojnë trajtim? Është në fakt po shtohen rastet nga dita në ditë, sepse edhe ndërgjegjësimi është më i madh, pra pikërisht njerëzit po njohin çfarë quhet normë dhe çfarë quhet abuzim. Vinë edhe në terren të komplikacioneve, pra
nuk vinë vetëm me dëshirën për të trajtuar abuzimin alkoolik, por vinë për të korrigjuar komplikacione që alkooli jep. Informohen në lidhje me dozat, në lidhje me abuzimin që ato kanë dhe aty nështrohen terapive specifike të parandalimit të relapsit, parandalimit të rikthimit edhe një herë tek alkooli. Ne shohim plane të ndryshme, ju shohim juve gjatë procesit të punës suaj. Këtu jemi duke vizituar një pacient. Një pacient i cili vjen me diagnozën e abuzimit alkoolik. Moshat që preken janë mosha nga 25 deri në 35 vjeç është mosha me prevalencën më të lartë, por ka dhe mosha më të mëdha, edhe mosha më të vogla. Shohim abuzim alkoolit edhe në moshën nga 11 deri në 15 vjeç. Nga studimet që janë bërë në Shqipëri, rreth 4% e kësaj moshe referon që konsumon alkool çdo ditë. Dhe kjo është shifre frikshme në fakt, sepse është një abuzim që ndodh në mosha të reja. Si trajtohet abuzimi me alkoolin? Do të thonë, pacienti ka nevojë për psikolog apo merr medikamente të mirëfillta mjekësore për të shëruar, për të kuruar? Duhet të sqarohet një gjë që në fakt njerëzit nuk e dinë. Në një person që abuzon dhe konsumon sasi të mëdha alkoolit për një kohë të gjatë, stopimi direkt mund të jetë shumë i rrezikshëm, madje vdekje prurës. Prandaj ne nuk mund të lajm alkoolin direkt në kushte shtëpie pa përdor asnjë lloj preparatit në abuzime të rënda, në forma të rënda të kësaj sëmundje. Kështu që është shumë e rëndësishme konsultimi me mjekun. Në varësi të gjendjes nisen terapi spitalore ose ambulatore. Në forma të rënda, forma më e këshilluar e trajtimit është hospitalizimi, që do të thotë i nështrohet një detoksikimi, pastrimi në terma popullor të gjakut nga alkooli dhe fillimi terapive specifike për parandalimin e rikthimit tek alkooli. Si ndodh ky detoksikimi i gjakut? Si pastrohet gjaku? Bëhet me perfuzione, me serume, me vitaminoterapi, me preparate specifike që korrigjojnë komplikacione që ka shkaktuar alkooli. Pacienti i merr këto për një kohë të gjatë? Për 7 ditë, 10 ditë në varësi të gjendjes. Pra, terapit janë në varësi të individit. Pra, ka protokolle fikse të cilat përshtaten varësi të nevojave të individit. Ka paciente që kanë edhe sëmundje të tjera bashkëshortëruese, siç e thamë, nga komplikacionet. Për këto bëhet terapi e përshtatur për një individ specifik. Dhe niset në kushte spitalore terapia specifike për parandalimin e rikthimit drejt alkoolit. Janë disa preparate të aprovume tashmë, që janë edhe Spitalin Amerikan, është naltreksoni, komprasati, disulfirami, janë 3 preparatet kryesore bashkë me terapitë e tjera. Dhe sa zgjat afërsisht një mesatare, sepse ju thatë që varet gjithmonë nga personi, individi. Zakonisht këto terapi zgjasin në 6 muaj deri në 12 muaj në varësi të pacientit. 6 muaj është periudha më e shpejtë e kozgjatjes. Njëri që të shpallet le themi toksit free apo jo, i pastruar edhe jo më i varur apo jo. Në fakt është një shëruar nga varësia e alkoolit. Ky është protokolli, por duhet kena parasysh abuzimi alkoolik është një sëmundje kronike. Abuzimi me substanca, alkool, hashash, kokain, apo heroin, opiate, janë sëmundje kronike, quhen tashmë si diabeti dhe hipertensioni. Pra risku për t'ju rikthy është i lartë në momenti që nuk kena mbështetjen sociale, mbështetjen familjare, nuk kena follow-upin e përvitshëm tek mjeku. Për këtë është me psikolog, sepse besoj që psikologu është i domosdoshëm në këtë komunikim me pacientin. Është pjesë e terapisë, sepse sëmundja e abuzimit alkoolik është sëmundje që prek e thamë edhe trurin. Pra shoqërohet edhe me sëmundje bashkëshortëruese si depresioni, gjendja ankthit. Zakonisht një pjesë e pacientave shkojnë në fillim tek psikiatri apo psikologu për stresin, ndërkohë që shkaku primar është alkooli. Aty zbulojnë që në fakt ky abuzim alkoolit që ka shumë i rëndësishëm. Ose përdorin alkoolin për të vetë mjeku problemet të ankthit dhe të stresit. Është dhe kjo ana tjetër, një kategori pacientesh. Pra pas një viti që e gjithë kjo terapi intensive me këtë program, me këtë protokoll shumë të saktë, le të themi, ka përfunduar edhe pacienti shpallet i çliruar, i shpëtuar, i shëruar. Pacienti klinikisht është i shëruar, është fizikisht nuk ka komplikacione, pra janë përmirësu parametrat e mëlçisë, të sheqerit, të veshkave, problemet e hipertensionit të lidhuna me alkoolin janë përmirësu, por e rëndësishme dhe ajo që i sugjeroj pacientave është të vazhdojnë ndjekjen tek mjeku, toksikolog, mjeku i familjes, mjeku psikologu, psikiatri në varësi të komplikacioneve, sepse një ndjekje e vazhdueshme, një check-up, po themi, i përvitshëm, ul riskun për t'ju rikthyer alkoolit. Është shumë e rëndësishme kontakti me
mjekun. Jo çdo muaj, por një herë në 6 muaj, një herë në vit, edhe pas kësaj periudhës 6 mujore është shumë e rëndësishme të vazhdojnë. Po, periudha e hospitalizimit në Spitalin Amerikan, sa zgjatë në përgjithësi? Një javë, zakonisht nga eksperiencat dhe nga mesatarja, po themi. Dhe pastaj bashkëpunohet me pacientin, ai në shtëpi kur del nga spitali, pacientit i këshillohet për striri kontrolle. Pra, mas një javë është thjesht qëndrimi në spital. Pjesa prapë, pastaj... A kanë në përgjithësi vullnet të mirë për tu trajtuar në këto raste? Apo ka raste kur është e vështirë dhe mund ta nisin trajtimin, mund ta lënë në mes? Shumica e pacientëve nuk vinë me 100% mendjen e ndame për me lanë alkoolin. Pra kanë dëshirën për të lanë alkoolin, është smundje shumë e vështirë, në fakt është don një vullnet goxhat madh, don suport edhe familjar. Pacientët shqiptar kanë suportin e familjes, ose janë bashkëshortet, ose janë prindrit që i suportojnë, domethënë don një ambient, mikroambient shumë të suportiv. Edhe këtë e kanë edhe bashkëpunimin e komplet stafit mjekësor, kështu që përqindjet e rikthimit janë shumë të vogla, por e theksoj dhe një është smundje kronike. Pacientit duhet ta lidhin veten me mjekun. Lidhja do të thotë një herë në vit, një herë në 6 muaj të bëjnë atë ndjekjen. Kjo për mua është çelësi i suksesit. Bashkë me dëshirën, pa dëshirën e pacientit ne për fat keq nuk mund të punojmë. Çfarë mund të themi për të gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur? Jo të gjithë janë të varur nga alkooli, po pjesa më e madhe e pin nga pak. Çfarë mund të themi për ta, një këshill nga ana juaj? Alkooli nuk është i ndaluar, e thamë edhe në fillim, por të njohim limitet tona, të njohim limitet, prandaj këto emisione ju